Deri më tash çka kam dëgjuar të paktën kanë qenë deklarime të përgjithshme të përfaqësuesve të partive, po jo në nivelin e vendimeve të këtyre partive. Përjashton njerëz aleancës që ka dalë konkretisht. Të tjerat kanë qenë kryesisht varësisht për cilit krah në parti brenda subjekte kanë ose përfaqësojnë ose çfarë mendimi kanë prezantuar, po jo në nivelin e vendimmarrjes politike. Unë besoj që në momentin e certifikimit të rezultateve duhet filloj komunikimi zyrtar, me qëndrime zyrtare, në rastin tonë është drejtuesi i partisë më të madhe koalicionit, kryeministri Albin Kurti, në pozicione tjera janë kryetarët e partive, cilët do duhet të prezantonin qëndrimin zyrtar të partisë, por edhe të grupit të deputetëve që ata kanë. Për shkak se është situata pak më e komplikuar se sa në zgjedhjet e kaluara, kur sot nga një grupim parlamentar ose nga një subjekt politik ka 2-3 qëndrime. Kjo po e vështirëson shumë edhe do ta vështirësoj konstituimin e institucioneve apo një dakordim në mes të subjektit fitues të zgjedhjeve dhe partive tjera. Sa i përket projekteve, unë besoj që ajo është çështje që diskutohet me programin qeverisës. Dhe nëse një parti qet kushtet e kësaj natyre, por nuk ka pjesë e qeverisë, nuk po, do të thënë përmbajtja e saj. Ndërsa sa i përket në veçantë këtij projekti, i cili është politizuar tepër shumë, as kujna nuk besoj që i bën nder, e as bashkëpunimit apo raporteve tona me Shtetet Bashkuara të Amerikës, nëse projektet strategjike apo resort të si që është energjia shfrytëzohen për betejë të brendshme politike. Unë e kuptoj që ka nevojë për diskutim edhe për debat përmbajtësor, por jo debat me akuzë dhe kundër akuzë për një projekt që do të i kaloj mandatet e gjitha qeverive, jo vetëm në rastin konkret, për shembull diskutimi për gazin amerikan. Nuk mund të flas për emra tash, për shkak se ky është një proces i cili është lënë të diskutohet në mes partive politike, siç e dini, është thënë që briten edhe rekomandime tjera. Zonja Feride Rushiti ka ardhur si rekomandim në momentin kur partitë opozitare atë botë asnjë propozim nuk e kanë dhënë, ose për asnjë emër publikisht nuk kanë folur. Ndoshta është momenti që me filluar me i trajtu gjanat seriozisht, duke filluar prej qëndrimeve zyrtareve të subjekteve politike që dakordohen edhe garantojnë për gjithë deputetët ose numrin e deputetëve. Lidhjen Demokratike të Kosovës, Partinë Demokratike të Kosovës, që të dyjat në herën e kaluar nuk kanë pasur propozime konkrete, asnjë propozim nuk e kanë dhënë kur janë ftuar në takim për të diskutuar emrat e presidentëve.